Islami në përmjet haditheve një, uni, nefs, fusha e betejës në dërmjet të mirës dhe të keqes. I dashur i fisniki i Allahut në ka të reguar se në që mënyrë mund të bëjmë këtë përpjekje kundër nefsit të orë. I manqur është a i që e kontrolon unin dhe punon për jetën pas vdekjes. Kurse i gjori, është a që ndjek dëshirat dhe kërkesat e unit dhe kras kësaj pret të mira nga Allahu. Ndërsa në kuran ledzojmë, premtimi i Allahut është vërteti sigurt, pra ndaj mos e lini jetën e kësaj bote dhe asë djallin t'ju mashtroj për Allahun. Shejtani e jo pandërprer prer njëriun me fjalë të tipit, si dhe qoftë Allahu është falës, dhe në përmjet tyre mundohet ta bëjt paku i deshëm taj zotit. Ate që ndjek nefsin e ti i ksisoj, për i kamberi pa që e qovën këta e ka quajtur të gjorë e budala. Nefsi vepron në bazë të frymëzimit që merë nga shejtani ose nga engjeli. Shejtani i sugjeron një rjut që të përqendrohet te knajqësit e kësaj bote, gjerat të qastit, ndërsa engjeli e frymzon që të mendoj për pasojat e veprimeve që ndërmerë. Dritshkurtrit nuk e përdorin arsyen dhe nuk mendojnë as pak për pasojat e veprave të tyre. Por ta janë të rëndësishme kënaqësitë e përkohshme të kësaj bote. Ndërsa darkpamsit sillen me arsye dhe përqendrohen te rezultatet e veprave të tyre. Në raste të tilla, vullneti i njeriu përballet me sprovat vështira, siç e ka shprehur dhe pejgamberi paqja qof mbi të. Gjehenemi është i rrethuar me epshe që lakmohën nga nefsi, ndërsa gjeneti me vështirësi që nuk i do nefsi. Natyrisht që nuk është e letë luftohet me ato kërkesa dhe lakmi që i hapin njeriu të rrugën e zjarit dhe i largojnë nga rruga e gjenetit. Madje, si kur të mos ishte mëshira e Allahut, njeriu do e kishte shumë të vështirë të nga vnjente në këtë gjihad. Pikërisht për këtë, në disa nga lutjit e ti, i dashuri i Allahut është strehuar tek Allahu nga të ligat e nefsit. Ai pa qe qof mbi të, i ka këshilluar shokët e tij që në mbrëmje dhe para gjumit të lexojnë këtë lutje. O krijues i qiejve dhe i tokës. O Allahu im që i di të fshehtat dhe të dukshme, Ti je pronar i çdo gjëje. Nuk ka zot tjetër përveç teje. Strehohem tek ti nga sherri nefsi ton dhe nga sherri shejtanit, që të mos i bëjmë keqë vetës dhe moslemanve. Nuk ka dyshim se Allahu i më robrit që janë të lidhur me të dhe që e vendosin atë në qëndër të jetës tyre. Ndërsa ata që e harojnë zotin e tyre, që i ndërpresin lidhjet me të dhe i nënshtrojnë dëshirave dhe lakmive të nefsit, si që shtënë dhe na jetin kuranorë, Mos u bëni si ata që e haruan Allahun, kështu që a i bërit haronin vëtë vetën, pikrisht ata janë të pabindurit ndaj Allahun. Pra, pikrisht këta e kanë haruar Allahun, por në fakt ata kanë haruar vëtë vetën. Shprejhja a që përhapur në kulturën tonë se a i që nje vetën nje dhe zotin e ti, me siguri që është nëzirë nga këj i kuranit. Në thelpë, Një riu është një frym nga shpirti i kryuësit, prandaj dhe robi nëse kërkon mëshirën e të gjithë mëshirëshmit, duhet të ruaj lidhjen me të. Si rridhuj, muslimani duhet të falë pes namazet dhe të parmendë sa më shumë Allahun në mënyrë që të pastroj nefsin e ti. Si do që në kulturën tonë është marë si një nocion negativ, Nefsi është edhe burimi i ndjenjave të bukura, nga që në të është frymëzuar dhe voçmëria. Prandaj dhe njeriu nuk duhet ta përçmojë nefsin e tij. Pikrisht për këtë, pa paqja qof mbi të ka urdhëruar. Asnjë nga ju të mos thot se unë jo los unë im, por le të thot që unë ngushtua uni im. Kështu na ka vënë të kuptojmë që të mos e përdorim fjalën njollosje kundrejt unit. Do më thënë pejka mberi pra që qofë vitë, në ka uvzur që të mos fyëm as vetën, lere më të tjerë. Nga anë tjetër, pejka mberi pra që qofë në vitë, nuk është dakor që besimtarit të torturoj unin e ti. Njëherë, i dërguar i fisni ka thënë, Nuk i shkon besimtarit që të përçmoj unin e ti. Dikush e pyeti, si përçmojt uni? A ju përgjigjë, Kur njeri u merë përsi për të bëjë ato vepra për cilat nuk ka mundësi, gje që mund të bëjë të balafachohet me shumë fatkeqësi. Gjithashtu, edhe thënje e i kamberit pa që qofën për të se uni ka të drejta të kju, sëqaron që ndrimin e ti në lidhje me këtë qështje. Si që kuptuat edhe nga samësi për, Kurani dhe hëdithi nuk e qorton unin si të tilë në thelbë, por dëshirët e ti të palishme të qortuara janë lakmit e nefsit që nuk kanë mbështetje hyjnore. Në kuran lexojmë: "E nëse ata nuk të përgjigjen, dije se janë skllëvër të dëshirave të tyre. E kush është në humbje më të madhe se ata që udhhiqen nga dëshirat e veta pa udhëzim prej Allahut? Sigurisht, Allahu nuk i udhëzon keqbërësit." Pikërisht për këtë, qoftë të dërguarit pa që qoftë mbi të dhe qoftë besimtarve. Zoti u ka tërhequr vëmëndjen për rrugën e gabuar dhe për ata që i shty njerëzit në shkarje, si dhe kundrejt tyre që i kanë bërë shok Allahut, pikërisht duke u dhënë pas kësaj botë. Gjithashtu, Allahu e ka urdhëruar Dawudin që të gjykojë midis njerëzve me drejtësi dhe i ka tërhequr vëmendjen që të mos u udhëhiqet nga hamendja ndërsa për ata që e mbrojnë nefsin nga hamandja, do me thënë që nuk e lejojnë atë të udhiqet nga dëshira dhe lakmit e ulta, janë dhe në përgzime me gjenetin e amshuar. Zotin e kujton, kush do që ruhet nga lakmija e vetë vetës, me siguri që do t'jetë fituës. Si në t'kaluar, anashtu edhe në shëqerit e sotme, Baza e shumicës së prishjeve morale është në nështrimi i njeriu dritë shkurtër nda i lakmisë në të ti. Do më thënë, problemin të rësi është e sklavrimi për para dëshirave, burgjet e stërmbushura dhe dëvrasjet, mos marveshjet familjare si dhe një numër i madhë probleme shtë të tjera, rjedhin nga sieljet e pakontroluar atë individit dhe nga në nështrimi i ti për para një kërkeset paliqme dhe kalimtare. Ka në është vërtet edhe kjo. Por pjekja për, për t'i abstraguar brengat fetare dhe etike nga jeta individuale dhe kolektive, shtimi elementeve që e aktivizojnë në ndjeshëm e pëshin njerëzor, këto pra e kanë vështirësuar beteji në njëriut bashkohor me unin e ti. Si rjedhoj, nevojitet që njëriut të nisë të edukohet qësh në familje, për mes një procesi serios, që i jep mundësin të kontrolloj unin arsye dhe larkpamsie e besimtarit, do të nikoj që a i të kontrolloj unin për balë ndikimeve negative me të cilat haset në shoqeri. Por, kjo nuk është e mjaftuashme. Besimtari duhet përpichet që ti ketë të sigur të lidhjet me Zotin, dhe nuk duhet haroj se nuk mund të avër për poshtë unin e ti i pandihmën dhe mëshiren e Zotin. Nuk duhet të haroj mas njëherë këtë lutjet pejkamberit pa që e qovë vitë, që na përcjell Zeid ibn Erkam. O Zoti im, strehohem te ti nga pamundësia, përtacia, kooperacia, frika, mosha e thellë dhe dënimi i varrit. O Zoti im, pastroje unin tim dhe bëj atë të përkushtuar. Ti ke mundësi të pastrosh atë më së miri. Ti je shoku dhe miku i tij. O Zoti im, strehohem të ti nga zemra pa përkushtim, nga uni i pangopur, nga dia pa dobi edhe nga lutja e papranuar.